Për librat e saj që me lirizëm dhe guxim sjellin fatin e karaktereve gra në Shqipëri me një forcë prekëse. Ky është motivacioni certifikatës së mirënjohjes me të cilën Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit i dorëzoi shkrimtares Helena Kadare në kuadër të muajit tetorit dedikuar librit. Jam shumë emocionuar, duke ju parë të gjithëve që erdhët këtu. Gjithashtu sa i përket Nobelit në letërsi që çdo vit ndahet në muajin tetor, Helena Kadare u shpreh në familjen e shkrimtarit të njohur Ismail Kadare, ky çmim nuk pritet më prej 3 vitesh. Ka 3 vite që nuk e presim më. Sinqerisht, e them nuk e presim. Për mua dhe shumë dashamirës të Ismailit, ai prej kosh duhet ta kishte marr. Nuk e ka marr. Po, nuk është në një kuje. Do të ishte shumë i mirë edhe për vendin tonë, do ishte shumë i mirë. Gjatë këtij takimi, Helena Kadare rrëfeu edhe të qenit pranë shkrimtarit Ismail Kadare, duke zgjedhur që vetë si autore të qëndrojë në hije, por edhe momentet e vështira gjatë jetës dhe krimtarisë letrare. Do të thënë ai vetë ishte i lumtur. Unë hiqa ato të tjera sepse unë shikoja edhe çfarë thuash jashtë, më thoshin këto mikeshat. Dhe kur ai ka pasur 2-3 raste si për shumë kur u bë ajo puna e pashallarëve të kuq. Që të gjithë më larguar, ishte shumë e dukshme, po unë isha mësuar për këtë gjithë, do më thënë, jo mësuar, e dija që kjo ishte sjellja që duhesh bërë. Kupton, nuk më erdhi keq nga kolegët, nga këto, sigurisht mi kesha dhe mija të tërë jetës, që i kam dhe aty, nuk e më bërnin të, po ama, kjo ishte një tronditje që unë nuk e përcilja në shtëpi, por ia me të merr tani çfarë do ndodhi. E lija atë të fluturonte me atë lumturitë e tij. Po dua të siguroj një gjë, nuk kam bërë asnjë sakrificë. Flas sinqerisht tani që kam lënë veten time në hije për të bërë atë punë kolosale që ishte depra Ismailit. Helena Kadare është autore 7 vëllimeve, si ndërta një lindje e vështirë, një grua nga Tirana, kohë pamjaftueshme apo bashkëshortët, libra këta që kanë qendër jetën vajzërore të nënës dhe bashkëshortes.